Numri relativisht i lartë i armëve në qarkullim mbetet një problem shqetësues për vendin. Në 4 muajt e parë të vitit, për këtë vepër penale janë arrestuar 313 persona. Në të shumtën e rasteve ndërhyrja e policisë ka ndodhur në kushtet e flagrancës. Shifra shqetësuese nga ana efektive blu justifikon me aksione të shumta për shkak të listimit si prioritet nga ana e tyre të goditjes së fenomenit. Ndërkohë, ekspertët thonë se pavarësisht nismave të ndërmarra për heqjen e tyre nga qarkullimi, përfshi këtu edhe amnistinë në rast dorëzimi, armëmbajtja mbetet një çështje që duhet trajtuar seriozisht. Ata thonë gjithashtu se nga të dhënat rezulton se shumica e armëve kanë mbetur që nga periudha hapjes së depove në 1997, por ka gjithashtu edhe armë që janë trafikuar nga jashtë vendit në mënyrë të jashtëligjshme. Drejtoria e përgjithshme e policisë ka caktuar datën 31 dhjetor si afatin përfundimtar të dorëzimit të armëve të gjahut. Fillimisht, si datë përfundimtare ishte ajo 31 majt, por për shkak të angazhimeve të policisë, data u shtye. Vetëm pak muaj më parë në zonën e kinostudios u zbulua një arsenal i madh armësh, të cilët, sipas ekspertëve, shumë prej tyre ishin teje të sofistikuara. Kësaj soi, ata sugjerojnë aksion në më të shpeshta në këtë kuadër.